Shikues nderuar të portalit 029 Sport në Facebook dhe 029, si dhe ju që po na ndiqni në YouTube 029 Sport, ju përshëndesim nga pusha e futbollit të vogël këtu në kodrën e pajtimit në Gjonaj, e ku takohen dy skuadrat e pamposhtura deri më tani, Fati Aluplast dhe Rufeja Junior. Janë këto dy skuadra të cilat kanë shënuar fitore në të gjitha ndeshjet e deri tashme dhe sot ballafaqohen në këtë finale madhështore që është organizuar në mënyrë spektakolare, e ku përveç shumë shikuesve, rreth 2000 shikues janë mbledhur këtu për të përcjellë këtë ballafaqim, janë edhe kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti, i cili edhe pati një fjalë rasti, ishte drejtori i drejtorisë për kulturën, njëllës, sport, zoti Adem Morina, e po ashtu si gjithmoni praneshëm edhe kryetari OVL të UÇK-s Dega Neha, zoti Gjevdet Thaçi. Ja edhe formacionet e skuadrave për para fillimit të këtij takimi. Fati Aluplast me numër 1 Edon Rexhepi, numër 4 Ragip Thaçi, 5 Shefki Kamberi, 6 Vigan Rexhaj, 7 Kreshnik Bahtiri, 8 Mentori Mezini Lata, 17 Armend Kryeziu, 10 Ylmaz Dreku, 11 Bajram Azizi dhe me numër 9 Kreshnik Krasniqi. Rufeja Junior, skuadra me të veshura të Kuqezi, ka këtë formacion me numër 1 Enis Hoxha, 2 Vllaznim Duraj, 6 Muhamet Rakovica, 7 Besart Berisha, 9 Fatmir Çenaj, 10 Almik Linaku, 11 Barkelmendi, 30 Albion Kurtaj dhe numër 99 Dardan Hodaj. Gjyqtarët të këtij takimi janë Dreni Skera dhe Eduard Dalia, ashtu siç i kanë transmetuar dhe i kanë drejtuar të gjitha ndeshjet. Ishin në një spektakël i vërtetë i këtij turneu, është turneu i tretë me radhë tradicional që organizohet për nder të dëshmorëve të Hasit. E këto dy skuadra që thash më herët janë skuadra të pamposhtura dhe kështu ka qenë renditja e tyre. Fati Aluplast Osmanolli në ndeshjen e parë 7-2, pastaj Fati Aluplast Gazi instalimi Qarshia 4-1, Fati Aluplast Përbanim Thaçi 3-2, në çerek finale Fati Aluplast BSKS 3-2 dhe në gjysmëfinale Fati Aluplast Happy Becker 8-2. Ndërkaq Rufeja Junior ka pasur këto suksese në këtë turne. Rufeja Junior Drini Bardh 5-0, Rufeja Junior Fasada e Risi 6-0, Rufeja Junior Lirimi Benz 6-0, Rufeja Junior Pizza Venecia 1-1 pas penaltive 4-3 dhe Rufeja Junior Lagja Sheut që ishte një finale para finales, përfundoi me rezultat 3-2. Gjithsesi duhet veçuar këtë ndeshje sepse ka pasur shumë ndeshje interesante, por kjo ishte vërtet një finale para finales. Lagja Sheut në dy raste kaloi në avantazh derisa skuadra Rufejës barazoi, ndërkohë golin e tretë e shënuan futbollistët e rinj të skuadrës Junior. Rufeja Junior dhe arritën që të sigurojnë këtë finale ku ballafaqohen me skuadrën Fati Aluplast. Fati Aluplast janë me të veshura të katërta të mbyllta, po e shihni informacionet e skuadrave, ju njoftuam dhe gjithçka është gati tani për fillimin e kësaj përballjeje. Që ky komentim të jetë sa më i mirë te ju, për kujdeset kameramanin Jor Julian Hoxha, i cili i ka xhiruar të gjitha ndeshjet dhe vërtet ka një merit jashtëzakonisht të madhe, ndërsa për teknikën e transmetim është Dion Hoxhaj, e unë do të mundohem që të bëj komentimin e ndeshjes. Pra, gjithçka gati për fillimin e kësaj përballje. Ndeshja pritet të jetë shumë interesante, janë skuadra që e njohin mirë futbollin, janë futbollistë që luajnë në futsal, futbollistë të shpejt, futbollistë të cilët kanë plot imagjinat dhe e kanë tifozërinë, sidomos sot është tifozëria nga Romaja Rufeja Junior që do të kanë përkrahen gjatë gjithë kohës dhe shpresojmë që do shkojë gjithçka ashtu si duhet dhe që nga data 4 qershor e deri më tani janë zhvilluar pothuajse 30 ndeshje, secila më mirë se tjetra, të forta, me aksione të rrjedhshme, me gole spektakolar dhe gjithsesi për këtë ka merit. Po më përmirësojnë pra 60 ndeshje, 30 duele, 60 ndeshje. Dhe secila më interesante se tjetra, gola spektakolar. Desha të them që për të gjitha këto merita të mëdha kanë lojtarët për ferr dhe lojë korrekte në të gjitha ndeshjet, e gjithashtu një merit të veçantë shkon edhe për këshillin organizativ të këtij turneu me në krye kryetarin e OVL të UÇK-s Dega Neha, zotin Gjevdet Thaçi, e gjithsesi edhe shikuesit
por një ndihmë të madhe kanë dhënë edhe donatorët e shumë të këtij turneu, ndër të cilët duhet përmendur dy sponsorët general, Happy Becker dhe Rams, e ashtu kemi edhe sponsor të tjerë të cilët janë angazhuar për ta ndihmuar dhe që shpresojnë dhe mendojnë të ndihmojnë edhe në të ardhmen këtë turne. Turneu final do të bëhet në transmetim të drejt për drejt edhe përmes gazetarit, përmes zërit për shikuesit e pranishëm këtu, që janë thash më herët rreth 2000 shikues, do të jetë komentatori dhe unë këtu për shikuesit tanë që do t'ju qëndrojmë besnik edhe në këtë ndeshje finale, pra Angel Berbatoci, gazetari, do t'i komentoj përmes zërimit dhe pritet edhe fillimi i kësaj përballjeje. Me siguri jeni edhe ju në pritje të kësaj përballje, ashtu siç janë edhe shumë të tjerë, ndërkohë gjithsesi duhet të potencuar që këtë atmosferë të këndshme e krijuan edhe dy këngëtarët e njohur kosovar, Bajram Gigolli dhe Golden G Ariana Agushi, që u paraqiten para këtyre tifozëve. Numri më i madh i shikuesve janë gurbeçarët, hasjan një përshëndetje veçantë për ata të cilët me mendje, me shpirt janë këtu. Referi Bjem Bilbili, kemi spektakël futbolli në këtë finale të madhe me topin e parë që do të luajnë skuadra Rufeja Junior nga fshati Ilmaj. Përshojmë aksurin e parë është nga Majta, vjen topin në qelë, përshojmë këtë mundësi. Umbet topin atje, numri 6 Mohamed Rakovica. Nërsa kemi kontaktin e parë me topin për ekipin e Fatia Ljoplast Krishnik Batiri. Qarkullohet topin në mesin e fushës, përshojmë këtë mundësi të parë, vjen goditja. Është rreziku i parë që vjen nga skuadra e Fatia Ljoplast. Provoj mentor në Ziri, përshojmë edhe njerë tjetër. Qarkullohet topi mes një skuadrës Fatia Ljoplast. Janë skuadra që do të provoj, por jo, dhe topi jashtë. E kuptueshme që topat pak edhe kanë me na godit këne jo anash, për shkak numrit madh, interesimit madh që kemi sot. A kam ja falë referi po kësa herë. Përshoj këtë mundësi, pasimi në qendër vjen goditja parë. Rakip Tashi provoj, por topit e jashtë mbetet rezultati 0-0. Është mundësia e parë, por jashtë portës nga ekipi Fatia Ljoplast. Ne kemi parë dhe një gjysmë-finale fantastike mes Rufejës Junior dhe Lagjës Shio që përfundojnë 3-2. Dhe dy skuadrat janë me plot merit në këtë finale. Kemi sërish rivënje futbolën në të mirë të Rufejës Junior. Topi kthehet para, prapa në falit tek Enis Hoxha, portieri i skuadrës së Rufejës. Kujdes që me ka njës dy skuadra këtë start të ndeshjes. Normalisht që kjo vlen më shumë se një trofej e një çmim. Kështu që dhe njerë topi kthehet prapa tek Enis Hoxha. Mohamed Rakovica, topi në qendër, përshojmë, opa! Ikën topi, Bart Kelmendit. Përshojmë këtë mësi nga Majta vjen, jo goditja, ikën topi. Atje numri 8, por vazhdon aksioni skuadrës së Fatia Ljoplast, edhe njerë Krishnik Batiri provoj. Edhe njerë tjetër, përshojmë Fatia Ljoplast, është ylli, a kemi ndërhyrët parijuar, po. është faul në të mirë të Fatia Ljoplast. Tani është iniciative lehtë për skuadrën e Fatia Ljoplast. Përshojmë të mundësi nga Majta, por mbrojtje shumë e mirë nga Rufeja Junior. Këndorja i takon skuadrës Rufeja Junior. Ende nuk kam plasu goditje. Përshojmë këtë topin gjatë, por
e breta tjera Giftaci, mjafti mirë në mbrojtje, topi përshkonte në drejtim të Dardan Hodajt. Tash po bëhet edhe ma e mirë finalja në ndryshimin e reflektorëve. Rreziku ikën shpejt, tani kemi një kundërshtim Kreshnik Bahtiri, provoi por në një tjetër pret Enes Hoxha. Më shohin këtë mundësi adhëtimi goditi ju nga majta djafta Anash, pret portieri. Vazhdon ky dominim i lehtë nga fat nga Lopljast. Kërkon opsione të lira prapa në mesfush. Atje Shefki Kamberi. Tani po e shohim mundësin Nitor Mejzini, lojta për ndryshe, por i ikën topi. Atje numërit 4 të skuadrës së Fatja Lopljast. Ragip Thaqit. Janë tjetër të vizhat në princip po shohim, bëhet shumë solidi nga Fatja Lopljast. Edhe një topi në majt, e umbet topin Kreshnik Bahtiri. Jalushin nga një fshat larkë për i këtu për ndryshe. Tjetër mundësi për ekipin e Fatja Lopljast. Yilmaz Reku, goditja blokohet mbrojtje e mirë nga Rufeja. Krije topi mbrapa tek portieri e Dën Rexhepi. Edhe një tjetër Bahtiri. Bukur atje me Kamberin, kërkon opsionet lira edhe njerë është Kreshnik Bahtiri. Kërkojnë opsionet lira, topi mirë! Jashtë. Ishte edhe aksioni më i rrezikshëm deri tash në këtë ndeshje. Do të kemi goditje nga edhe njerë tjetër nuk i del kjo skeme përgatitur për skuadrës. Kemi ndërhyrjet pa lejuar. Do ta ftojmë edhe stafin miksor, ndoshta. Të shohim sa ka nevojë lojtari. Ka mbetur i lënduar Besart Berisha. A kemi ma shumë atmosferë, ku e nduar trokitjet, hajde për këtë finale që kemi prit jashtëzakonisht shumë. Të dy ekipeve i duhet për krahi juaj. Gjithçka në rregull. Edhe numër 7 është Besart Berisha i cili mbeti lënduar, por gjithçka kalohet. Janë edhe këto momente pjesë e futbollit vogël. Teksa do të vazhdoj ky aksion, nuk ka ndërhyrjet pa lejuar, kemi kundërsol Kreshnik Bahtiri, nuk ka faul mjaft mirë, rrëbet topi atje në mesfush. Por e rikëthen dhe Kreshniku, kemi ndërhyrjet pa lejuar. Ndërhyrje pa lejuar ndaj të Qaloshit nga fshati të Vrojë Madhe. Tash kjo është faul. Janë edhe emocionet e tilla të kësaj finale. Do të kemi ndërhyrjet pa lejuar në të mirë të Rufes. Tajnë tek topi është Almedin Klinako. Do të kemi goditje drejti jashtë. Edhe kjo mundësi nga Rufeja Junior, minutat po ikin ende rezultati 0-0 këtu te kontra e pajtimit në Zhonaj. Vazhdon kjo iniciativë skuadrës së Fatja Lopljast, ne kemi këtë mundësi, Kreshnik Bahtiri, vjen ky pasim, finishohet atje, numri 5 Shefki Kamberi. Do kemi vetëm goal out për Rufeja Junior të Bizhat. Midoljash do të kërkoj ekipit të Fatja Lopljast.
Një të të Rakitoqi. Mazreku sërish në kronë majt. Dhe Shëfki Kamberi dhe një Rylli. Tani mbrojtja Rufis po shëndron pak më lartë. Po i bën presion, Krishnik Batiri zhvendos në kranët ja. Pasimi në anën tjetër përshojnë këtë mundësi Kamberi. Për tonë, goditja, por vetëm jashtë. Një tjetër i vënje nga këndi për ekipin e Fati Ali Ublast. Tjetër e maj, të lovi brenda zonës. Për pak sa nuk e pësuan ekipi i Rufeja Junior. Ribën Jansore. Topi shka në Yllë Mazreku. Një goditje kjo skem, por e letë për të pritur nga portieri Rufis. Por ka bojë tani ekipi! Krishnik Batiri! Arrin të realizoj për 1-0 në të mirë të skuadrës të Fati Ali Ublast. Hapet seria golave këtu në kondrën e vajtimin në zhonaj. Krishnik Batiri arrin të realizoj 1-0 Fati Ali Ublast. Ta në shojmë reagimin e Rufeja Junior, vjen kjo e maj që blokohet e djanta tani. Por blokohet nga mbrojtja e skuadrës së Fatit, për shojmë njëftit të Rylli. Nuk ka ndërhyrjet palior, vetëm duel fizik mes dyshës, për shojmë këtë mundësi tani nga ana e djath. Upe është në të mijin të Bart Kelmendit. Një tjetër, Mohamed Rakovica, te përton Rakovica. E unë betë topi tani është topi në kranë majtë, Kamberi me Mazreku. Gusht nga pjesë për po pasime tjela, tani është një kundërson 3-2. Një goditje shqythemin zhargonin ton shpic që u provu atje nga Rufeja Junior. Betët të rezultati dhe 1-0, Dardan Hodaj provoj, tani përshojnë të mundësia dhe një tjetër. Kjo është mundësia më rëzikshme që po ati ekipi Rufeja Junior. Almedin Klinaku provoj, por topi trejtë në duar të përtjere. Tani lua ka nisë më obohë dhe ma interesant. Kemi Ribën Jansore sërish. Pra njërë tjetër 2 pjesë nga 20 minuta. Në rast parazimi, desha të shkoj direkt në penalti. Topi po qarkullohet nga ekipi i Fatit. Ndaj në mbrojtje po mundohen me tërheq për para ekipin e Rufis. Kombinohen atje mbrojtje e Fatit. Lirohet mjaft të mirë. Ylli, topi del jashtë. Devijohet nga Dardan Hodaj. Shumë i fort topi. Rivënje fundore për Rufin. Skuadra nga fshati Rëmaj ende nuk po arrin me gjetë hapësira. Kemi ndërhyrjet paliuar sërish. Tani Vigan Rejgjaj ka faulluar atje Almedin Klinakun. Besar Berisha ka bu pasimi, nuk ka goditje, pasimi është tëllësi, Almedini nuk arrin përfitoj. Ribën Jansore shumë afër tani Rufeja, tjetër goditje për blokohet. Ansore i përket Fatit. Kanë ardhur edhe një numër i madh i tifozëve, bashkëvendasve nga Romaja për ekipin e Rufis. Ja tani një gabim nga Fati, përshojmë të kundërson kemi me të majtën goditje. Dardan Hodaj arrin fitoj një këndore, do të këndore a parë për ekipin e Rufis në këtë finale. Përshojmë dhe njerë, Besar Berisha. Kërkon hapësira. Topi në qendër, por nuk shkon. E bukur ishte të janë fundio pasimi. Topi e te kryeministri. E nisë me Ribën Jansore, këtë finale. Ta e dushojnë dhe njerë Fati, një diagonale. Shkoj atje nga Vigan Rejgjaj, por pa adres. Si rësh, e kemi një Ribën fundore për ekipin e Rufis. Tjetër topi gjatë.
Nuk pa arrin deri më tani me thy mbrojtjen e Fati Aljo Pjast. Rufeja Junior, pas probleme, por Shefim Gamberi nuk të regohet edhe shumë i sigurt në këtë heqje topi, por arrit të rikthej që shka në posetim Kreshnik Batiri dykyshuar. Arrit të kontrolloj topin dhe tani po mëndon nisin një aksion të ri skuadra Fati Aljo Pjast topin në qendër. Jashtë presioni shumë i lartë, e kemi Bajram Azizi. Nësojnë ardoj për gas ekipit Fatit Aljo Pjast, edhe pse u alo dua për një gjë të tillë nga ekipi Rufis. Ja tani mundësi tjetër po e shohim Alvetin Klinaku. Tjetër goditje jashtë nga ekipi Rufeja Junior. Finalja ka nisë në uboll dhe ma luftume minut pas minuti. Tani përshojmë iniciativa, po i takon ekipit Rufes. Dal nga dal parim me kontrolun ndeshje, një top shumë i mirë. Çfarë topi ati në kranë majt? A do të kemi goditje! Pret portiere Don Recep goditin e Besart Berishës, mbetet ende 1-0 kundër sulmin në anën tjetër Shefkim Gamberi. Jep mirë me atë finte, por nuk i doli ideja, tani mundësi tjetër për shohim. Ona e majt, Besart Berisha, dribblon njeri, vazhdon Berisha. Nuk ka gol, opa! Në anën tjetër duhet me dha gol. Kundër sulmi, vazhdon për Fati Aljo Pjast. Çfarë momenti i mirë për skuadrën Rufeja Junior, tjetër të viçohet për para, po e shohim Mohamed Rakovica. Kovër në gjendër Almetin Klinaku. Po shohim këtë mundësia, do të kemi goditje, jo, nuk kuptohen atje. Elbasan Toqi me Dardan Hodaj. Betet ende 1-0 për Fati Aljo Pjast me golin e Kreshnik Batirit. Po shohim i kuadruarin e lojën e Albi. Janë top në qendër, mjaft i mirë, nuk e arrin me pranu mirë Dardan Hodaj, por vazhdon positimi top në të mirë të Rufes. Albi! Jashtë! Vjen goditja e parë nga numri 30. Që në hyrje. Por rezultati mbetet i njëjtë. Minutat po ikin pjesës parë. Kreshnik Batirit, govi në granë djathë, Yılmaz Reku, lirohet në granë majtë, po shohim këtë top në qendër, mjaft mirë. Arrin ndal Almetin Klinaku, po shohim këtë mundësi tjetër për ekipin e Rufeja Junior. A do të kemi golin e barazimit, vjen goditja të dyshimi, jo ende vonohet atje. Tolovi! Nuk arrim goditje Dardan Hodaj, kundër sulmi është në anën tjetër, po shohim. Atje Bajram Azizi, kërkon opsione tira në granë e Yılmaz Reku me pinte, por nuk i doli, mjaft mirë mbrojtje, është Albi atje. Dhe njerë Albi me numërin 30, topin në granë e djathë. Po tërdohet një aksion i ri nga Rufeja Junior, Almetin Klinaku, ana djathë Klinaku. Nuk i doli ideja, Kreshnik Batiri vjedha top, kundërsoj këtë kundër tren, nuk plason goditje prek bashkëlitarët e tij për me firmu një aksion të ri. Qetësohet tani gjithçka nga ekipi Fati Aljo Pjast. Ka bën Laki Flashi. Qetësohet në të mirë të ekipit Rufeja Junior. Pasimi në granë e djathë nga Albi. Shohim tani këtë mundësi nga djata, mjaft mirë Dardan Hodaj mes dy lojtarëve. E ka përparësi fizike, por nuk arrin me kontrollu topin e me plasu goditje. Mbetet rezultati 1-0 për Fati Aljo Pjast. Dhe njerë për shohim, numri 8, Rizini, tani Kreshnik Batiri, a do të kemi pasim në kranë e majt, është një mundësi e mirë, Azizi. Shohim Yılmaz Reku, për balti është Albi, a do të kemi driblim, jo. Ansonja i takon Fati Aljo Pjast. Dragim Toshi. Dhe njerë Ylli. A ka me driblu, dash bojë, den sukses shumë. Këtë tim i ti.
të vazhdojnë mbaj topin, me mbaj gjithçka në kontroll, Fati Aluplas, por presione shumë i lartë, çfarë gabimi Alupimi! Goli 1-0. Ka bëj atje portieri do Recepi, pak sa nuk përfituan Rufeja Junior me Mohamed Dragovicën, mbetet 1-0 ande. Yılmaz Reko. Portieri me doj mirë, nuk i doli, por gjithsesi arrit vjedhën topin ekipi Fati Aluplas. Po shohim ato të kemi godimet majtën, po alpreshme, por bllokohet mjaft mirë nga Mohamed Dragovica, kundër sulmi përshojt, a do të kemi gol, jo! Çfarë humbet Dardan Hodaj, e shka Kreshnik Batiri! Kapjo Kreshnik Batiri! 2-0 Fati Aluplas, nga një mundësi e arqe Fati Rufeja Junior me Dardan Hodaj. Ku pritje do në Recepi, kundër sulmi në anën tjetër, djaloshi nga dobroja madhe komunës Lipjanit, Kreshnik Batiri, arrit realizoj për 2-0. Albi, nuk arrit të riploj Yılmaz Rekun, shumë shpesh ky duel me Sylit dhe Albit. Rufeja do të mundoj gjej hapësira, vjen kjo goditje, pak sa dhe me fat. Përfundon ka shpejt edhe pjesa, por 20 minuta fantastike, 2-0 për Fati Aluplas, do t'jenë edhe 20 minuta tjera që do t'luan në këtë finale, ma gjithçka mund të ndodhë. Do shohim se çfarë ka ndryshuar ekipi Rufeja Junior, skuadrës nga Romoja, topi del jashtë. Ansoria për ekipin e Fati Aluplas me fanellat kajtra dhe të bardha. Qarkullohet topi, mbrojtje. Takiptovici. Gabim ky pasim. Kombinon me portierin ati Albi, do tjetë aksion e ri për Rufeja Junior. Për shohim këtë mundësi, qarkullon për para me dini, por ter topi jashtë. A do tjetë Fati në të mirë të Rufejës që në atë port ku shënuan të golat, shënuan edhe më shumë petër shiet gjatë këtyre 20 minutave të fundit të kësaj finale. Elisin me topin ekipi Rufejës, Albi nuk arritë të vërtoj. Shohim Barkelmendi, shvetosit topin në krohën e majt. Kjene një diagonalit shkurt, jo, nuk shkon, por vazhdojnë tjetë topin në të mirë të Rufejës. A kemi Ansori, po. Topi doli jashtë. I Fati ekipi të Rufejës. Dy skuadra e nisin nga dalë pjesën e dytë, si përse dhe pjesën e parë, por po fitojnë teren minut pas minuti. Albi taj në qendër. Përshojnë këtë mundësi, Mohamed Dragovica, arrin dribloj, atje Kamberi, por dalet nga mentor në Izini, nga Ljota, edhe një rylli top në thellësi, por nuk arrin me pranu mirë Kreshnik Batiri, mbetet 2-0. Njerë Gërmendi, Albi, është presion nga Ylli, shumë shpesh këtë kontakt, edhe njerë Yılmaz Reku, po të jetë kjo goditje, por jashtë pa adres, mbetet ende 2-0. Janë i dëmi gjatë, të shohim. Nuk pa arrit kombinojnë mjaft mirë ekipi Rufejës në fazën sulmuese, po i mungon ai pasimi i fundit. Janë një tjetër totëlsi, totalisht e gabuar. Jep mundësi Fati Aluplas këtë aksion të ri, Kamberi, top në kranet jatë, a do të kemi rrezik për ekipin e Rufejës.
Do të shohim Mazreku në qendër, do kemi këndore apo asohet këndore, do tjetë korner për ekipin e Fati Alupljast. Kërkohen opcione tjera, vjen kjo goditje. Topi është edhe njerë në të mirë të Fatit. Fatit e vjen nga Rufeja, nga njëri pilëtarëve aty brenda tërsi. Përshojmë është të topi me Dornizini, vjen kjo goditje, i blokuot. Vazhdon kjo aksion i zgjatur. Nuk i dole kjo skem, tani kjo mundësi kundërsuin me Albi, është në kranë maj, 2-3 po shojmë, tani 3-3, Albi! Pritët goditja dhe njerë tjetër. 2 mundësi një pas një për ekipin e Rufes. Përshojmë këtë mundësi, tani topi në qendër. Kemi të vjen nga Fati Alupljast. Elvasa Thaci, topi në kranë maj, përshojmë këtë mundësi. Alvete Klinaku, Albi. Atë kemi goditje, po, shumë e fortë goditje. Po provojnë nga distanca me thymë mbrojtjen e Fati Alupljast Rufeja Junior. Përshojnë, vazhdo qarkullo topi, humbet atje Kamberi, a kemi mundësi 3. Edhe njerë tjetër hutohet sulmi i Rufeja Junior, pret portieri dhe Rëgjepi, por gabojnë shumë shpejt Fati Alupljast. Gjithësësi e rikthej, do të kemi këtë mundësi. E humbeshe këmi Kamberi, mbrojtje shumë e mirë atje nga Mohamed Rakovica. Aksion i ri për Rufeja Junior. Përshojmë Albi, mjaft mirë, arrit driblej, Albi! Për pak, na duran një show vetë Albi atje. Por topi del jashtë mbetet 2-0. Ashtë të kundërsurin në anën tjetër, shumë futbol i shpejt po luhet. Edhe njerë, topi në të mirë Rufeja Junior. Janë në kërkim të golit pasët. Por umbet topin atje dhe Ardan Odaj, gjithëse gjithçka kthehet në kontrol. Skuadrës nga Romaja. Vëshojnë. Kërkon hapësira. Elbasan Thaci, mjaft mirë për të para, Elbasan Thaci. Blokohet nga Kamberi, lufton atje në Klinaku dhe Kamberi. Topi gjatë, por nuk shkon të Kreshnik Batiri. Autori i 2 golave sot në këtë finale. Daniel Albi. Mirë Arigje, a përshojnë këtë mundësi. A do të kemi goditje, jo pasimi të nësi. Sërish në të mirë Rufes, por iniciativa është aty. Ashtë në kënë top. Këto topa dhe gjatë të nësi nuk parin që kryojnë një shka ekipi Rufes. Bajram Aziz është e topi. Ylle. Humbet Ylle topi, tani është mundësi për Rufeja Junior, përshojnë këtë mundësi nga Majta, do kemi goditje jo shkon brendësi shumë. Dhe kemi edhe një tjetër një gënjë fundore për Fati Alupljast. Aksion i ri, top shumë i fort, nuk shkon të këshëti Kamberi. E topin, përshojnë Mark Kilmendi. Ja tani kjo mësi, vjen goditja surpriz. Galmeti Klinaku ishte qëndrore për portierin e Fati Alupljast. Tjetër mundësi, driblim mjaft mirë, samba braziliane. Gjonaj kemi ndërhyrjet palejuar në të mirë të Rufeja Junior. E gjithdo arrit të rik vrejtjen. I rept po të regohet drejnë i skeraj. E tani është kjo mundësia në ekipin e Rufes. Tiktopi është Albi. Ofër ti po qëndrënë dhe Besat Perisha. Qka ka me përgatit? Përshojmë Albi! Qëndrone edhe njerë tjetër zhoga zi ajto. është rritur, është intensifikuar sulmet një pas njëshme nga ekipi i Rufes. Qëpar mundësi e tartë e shpëdëron Bart Kelmendi.
As goditja, as pasim, topit e ljasht, rivënje, fundore dhe njerët për fati, Aloplas në apo ju të kemi, Anso, nuk ka dojnë top një të këvija e fundit, kështu që je punësi Rufis edhe njerë tjetër, fati Aloplas dhe më tani, nuk kanë rrezikuar në pjesën e dytë. Tjetër të vjedhur në mesfush, drip ndërhyrje paliuar në njerë tjetër ndaj Besart Berishës. A do të kemi goditit direkte, apo do një s'kem përgatitur? Tiktopi po të qëndrojnë Besarti dhe Dardani. Shojmë top në qendër. Mirë skema, por pak topi mbeti top të atje. Minutat po ecim, fati Aloplas po arrit me fitu shumë minuta me këto mbrojtjet fortë që po e dërgojnë deri tash. Rufeja Junior është duke luftu, aksion pas aksioni me gjitë golin e parë në këtë ndeshje. Tjetër mundësi në anën e tjatë, nuk shkon të Albi. Një përplasje mizike për që të shka në regull me ty futbolistët, edhe me Vigan Rejsha, edhe me Besart Berishën. Por fauli është për Rufeja Junior. Të shojnë këtë mëtësi, nuk do të kemi goditje, Albi është në kranë e majtë. Ka përballë Lili Mazreku, nuk qenë apsira, kreptovit e Besart Berishë. Nuk e shkon topin qendrë njerë tjetër provohen, por vetëm në ansore. Njerë tjetër. Nuk arrinë në mbaj shumë topi fati Aloplas. Rufeja Junior me posedim. Topi mirë, por mbrojtje edhe më e mirë. Sërish Albi me topi numërin 30 i Rufis. Almedin Klinaku. I kemi 2 topa në fush. Gjithë shka do tjetë në regull. Vazhdojnë nga aksion. Nga bon atje me topin Besart Berisha. Kemi një luft të tashme në mesfush për topi për shojmë. Topi gjatë. 2 skuadrat janë duke kërkuar fitoren dhe kjo është në kuptueshme që gjithë shka do të luftohet në këtë fush. Kemi edhe njerë tjetër në rryrët për e juar. Besart Berisha për Albin, është në presion për mjaft mirë me qëtësia rrinë me vitu. Tani topi të këpërtjeri e një soqa. Edhe njerë Besart Berisha. E tani janë me 6 për para ekipi Rufis. Po mundohen me kryu këto apsina mjaft mirë, këto pasime po shohem të mundësi. Dardanodaj. Unohet pak sa Dardani. Dhe njerë në kranë të jartë Almedin Klinaku. Mundohet të evitoj presionin e mbrojtjes. Besart Berisha. Topin qendër. A, do t'kemi goditje. Po, por jo gol. Betet rezultati 2-0. Nuk ka mbetur në shumë kohë nga kjo finale madhe. Kemi ndërhyrjet parior, të fëmijët e fati Aloplas. është fauluar atje me Domezini. Por nga në këtë pasim për me gjetë shokun e tij Bajram Azizi. Edhe 7 minuta kanë mbetur, diçka më shumë, diçka më pak nga kjo finale. I duhet për krahaja dy skuadrave. Ane ma gjallë publika, ma gjallë pak. Për shojnë këtë mundësi nga fati Aloplas. 2 super pritje nga portieri e Nisoqa. Dhe njerë me Domezini nuk arrin dribloj, mjaft mirë Bart Kelmendi, Albi në kranë majt.
Ashtë në përpara Albi, driblan mirë Albi. Nga bërë në fund mundësi kundër Sulmi për fatit, 2 kundër 2. A do të kemi goditje, driblohet në ryrje pa lejuar në të mirë të fati Aluplas. Nga bërë atje Albi. është fauluar numri 8 Mentor Mejzini. Dhe taj në shohem këtë mundësi i kuadrohet Yılmaz Reku në loj. Duke që aj do të godas. Do të kënë kujdes të Rufeja Junior. Bje Bilbili, vjen goditja Joksh, go skem e përgaditun. A do të kemi goditje tani, po, Kreshnik Batiri në qendër. Asgjë nga ekipi Fatja Lupljast. Diçka më shumë se 5 minuta. Betet rezultati 2-0 për Fatja Lupljast, 2 golat shënuar në pjesën e parë. Dhe tani janë me 6 fituar Rufeja Junior e kërkojnë golin e parë. Përshojmë është një kuadruar të Rufeja, numri 7 Besar Berisha, një tjetër në vend portieri Denis Hoxha. Qarkullohet topi, atë kemi goditje i jo, Klinaku, e njerë Berisha. Topi është në krani maj, kemi goditje, blokohet, 2 pishohet, atje numri 6. Mohamed Dragovica kundër Sulmi është në anën tjetër, Kreshnik Batiri, vje pasimi. Heroi momentit Besar Berisha. Nuk lejon që të pranohet goli i 3 në këto momente. Nuk kanë si çfarë të humbin Rufeja Junior. Ka mbetur pak minuta, po luftojnë që të arrin golin e parë edhe pse jo barazimin. Ylli, topi në qendër. Nuk arrin të realizojnë gol Shefki Kamberi, pasimi është shumë i mirë. Po vendosin lojën pa portier trash ekipi Rufeja Junior me 6 lojtar. Njerë Besar Berisha nizit që ka nga mbrojtja. Përshojnë edhe bafë Kelmendi për kërkon topi në kranit janë. Përshojnë këtë mundësi. Topi është të nësi, tani është kjo mundësi e mirë. O qëfar pritje! O qëfar pritje për ati portieri Fatja Lupljast mbetet 2-0. Super pritje. Nga Don Rexhepi, por vazhdon aksioni e ekipit të Rufeja Junior. Provaj që nëndë nga mbrojtja nuk e doli. Betet ende 2-0. Për qëfar mundësi e unë basin Rufeja Junior? Qëfar refleksë është nga portieri Fatja Lupljast? Por ende s'ka përfunduar asgjë. Topi në kërëmajt edhe njerë tjetër. Përshojmë Dragovica këtë ende Besar Berisha. Ja topi edhe njerë në thellësi, këto pasimit shkurtra. Padres nuk shkon tek Mohamed Dragovica. E topi gjatë në drejtim të numrit 8 Mentor Mejzini, por vjen aksioni radhës për Rufin. Kërkon topi nga bashkëtarët Berisha. Ja topi thellësi, nuk shkon te numri 99 Dardan Hodaj. Ja njerë Berisha. Këmësin Kelmendi me Berishën kombinojnë. Kelmendi, kjo goditje plëg është. A do të kemi gol nga portieri. Për pak, njësi me plugu e ndonë. Nisën e gola shënuze e donë Rexhepi në këtë ndeshje. 2-0 mbetet e ende është hapur loja në këtë qastet fundit. Fatja Lupljast janë një aplar titullit kampion të këti edicioni të javës e të shmorëve të hasit, këti turneu tradicional futbolit. Berisha ka pon pasim një tjetër goditje dhe 3-0. Yılmaz Reku jep vullën kësaj finale. Fatja Lupljast do t'jenë fituesit e këti edicioni të javës e të shmorëve të hasit. Realizon Yılmaz Reku për 3-0. Kemi edhe pak qaste. Përshojmë nga Majta. Lufton atje për topin Almetin Klinaku, por do të kemi rivënje fundore. Kreshnik Batiri
Topin e granë majtë, atë të kemi golin e 4. Jo. Goditjen e Bajram Azizit e pret, Besar Perisha. Ti fishohet atje. Brotje mjaft e mire ashpër nga Rufeja Junior. Topi i takon atyre. Në mirë tjetër, gabojnë Rufeja, Shefki Kamberi, goditja jashtë. Mbetet 3-0. Ka mbetur edhe pak minuta nga kjo finale. Kërkon opcione Shefki Kamberi, vjen kjo goditje jashtë nga Mentor Mejzini. Kurtaj. Klinaku, Daniel Berisha. Qarkullohet këto, Klinaku. Por nuk kemi të goditje, nuk ka gol. 3-0 një rezultati pastër deri më tani. Sa mirë ky driblim. Klinaku, topin e kranë djathtë. A do të kemi goditje Klinaku. Albi jashtë. Nuk e dën se nuk e dën për ekipin e Rufes. Albi gjua për goditja ati jashtë kuadratit portës. Përshojnë tani një tjetër goditje për pret Besar Perisha. Do të kemi korner për ekipin e Fati Alo Plast. Shefki Kamberi krem topi mbrapa tek portieri e në xhepi. Topi gjanë për pret Besar Perisha mjaft mirë. Dhe nis me një reaksionin për dalit nga Mentor Mejzini për vazhdojnë Rufeja Junior. Byllet finalja, fiton Fati Alo Plast. 3-0 rezultati me dy golat e Kreshnik Batirit dhe një nga Ylli Mazreku. Fati Alo Plast janë kampionet e turneut tradicional futbollit java e dëshmorëve të Hasit. Këtu në Gjonaj, në kodrën e pajtimit. Një finale fantastike, një turne jashtëzakonshëm që nga 4 qershori, ku i falenderojmë edhe sponsorin general Happy Baker që mundsojnë këtë turne tradicional. Për pak do tjetë edhe ceremonia ndarjes së çmimeve, medaljeve, trofeut. Ka qenë një turne jashtëzakonshëm. Fantastik në këtë rrugtim ka qenë edhe Rufeja Junior. Nga fshatin e Majt, të cilin të falenderojmë pashtu dhe Fati Alo Plast, të cilin të shpallën kampion të gjithë edicionit.